Kalzousia gjymtyr kryesore e fjalis, si që kemi thënë, se gjymtyr kryesore të fjalis janë pra kur e fjala dhe kalzuesi, po ne sot të flasim në lidhje me kalzuesin, i cili është gjymtyr kryesore dhe të regon një veprim apo gjendje të krye fjalës. Kalzuesi ne kemi kalzuesi emror dhe foljor, po vetë kalzuesi foljor ne e shprehim, pra e kemi të thjesht edhe kalzues të përbër. Tani, letë flasim pak për kalzuesi në thjesht foljor. A i ndërtohet, shprehim, me forma foliore të ndryshme. Për shembull, djali këndonte her pas here, kallëzuesi është këndonte, edhe e shprehur me folje në kohën e pa kryer. Ne mund ta kalojmë këtë kallëzues të shprehur me folje në një kohë të përbërë, por përsëri, kallëzuesi është i thjesht folior. Për shembull, djali kishte kënduar her pas here. Në këtë rast, kallëzuesi është shprehur me folje në kohën më së të kryer, por ai mbet kallëzues i thjesht foljor. Pra, që ju ta mësoni sa më mirë, kallëzuesi i thjesht foljor ndërtohet pra edhe me foljet ndihmëse kam, jam pra të cilat ndihmojnë në formimin e kohëve të përbëra. Për shembull, ajo ka shkruar një esej të bukur, ka shkruar, është në kohën e kryer, kohë e përbër, por kallëzuesi është kallëzues i thjesht foljor. Ndërsa, para se të dalim të kallëzuesi i përbër, do flasim në lidhje me format foljore të pashtjelluara, kur ata kalojnë në funksionin e kallëzuesit të thjesht, kur ndiqen nga kryefjala. Pa ardhur mësuesja, nuk do të bëjmë asnjë hap. Pa ardhur është formë foljore e pashtjelluar mohore, është ndjekur nga kryefjala dhe në këtë rast merret kallëzues i thjesht foljor. Kujtojmë edhe njëherë format e pashtjelluara foljore, të cilat janë pjesore, kënduar, përcjellore, duke kënduar, paskajore, për të kënduar, mohore, pa kënduar. Pra, këta mund të merren si kallëzues të thjesht foljor kur diqen nga kryefjala. Edhe një rast tjetër, pa kënduar ata nuk largohem, është ndjekur nga kryefjala ata. Ndërsa kallëzuesi përbër, gjithë një formuat nga dy folje. Folja e parë tregon fillim, vazhdim apo mbarim veprimi. Dhe janë foljet filloj, vazhdoj, mbaroj, pushoj. Për shembull, filloj të flas, vazhdoj të flas, pushoj së foluri, duhet të diqe pra nga dy folje. Ama, kemi edhe foljet modale, mund duhet do. Folja duhet të regon domosdoshmëri, si për shembull duhet të flasim, folja mund të regon mundësi, mund të flasim. Edhe njëherë kallëzuesi përbër foljor, formohet nga folje që të regon fillim, vazhdim, mbarim veprimi, pra filloj, vazhdoj, mbaroj, foljet modale mund duhet do, që ndryshe quhen pra dhe folje gjysmëndimëse. Ndërsa, kallëzuesi emëror ndërtohet nga folja jam këpuj, plus emër, mbi emër, për emër, grup emëror, numëror. Për shembull, nata ishte pus. Në këtë rast është formuar nga folja këpuj jam plus emër. Nata ishte e qetë, folja këpuj jam plus mbi emër. Djali ishte nxënës i rregull, folja jam këpuj plus grup emëror.